K10 që qytetarëve të Kosovës u është premtuar disa herë liberalizimi i vizave. Kosova është vendi vetëm në rajon që qytetarët e saj nuk mund të lëvizin lirshëm pa viza, ndërsa shtetet fqinje ka një dekadë që lëvizin lirshëm në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Kryeministri Ramush Haradinaj tha se gjërat kanë ndryshuar për të mirë pas qëndrimit të qartë të Gjermanisë pro liberalizimit të vizave. Deri tani kryesues të BE-s kanë pritur me shtinë agjend pa përkrahen në ndonjë vendit madh. Pra unë po flasim tash për javë, mo, nuk po thëmë cilën ditë, cilën muaj, po mendojmë që gjendja ka ndryshu thelpsisht pas vendimit qartë Gjermanisë. Toland Kryeziu nga Instituti EPIK mendon se përveç Gjermanisë rol të rëndësishëm në këtë proces ka edhe Franca dhe Holanda. Premtimet për 10 vjetë radhazi për liberalizim vizash më shumë i konsideron deklarata politike. Ky proces është politizu për udhëzve institucional të vendit tonë. E kanë përdorë këtë proces për pojena politikë, kanë rritë pritshmëritë dhe në fund ka rezultu me një frustrim të qytetarëve të vendit tonë, cila është e pa falshme dhe pa pranushme. Analistja Besa Luzha shpreson se kjo çështje do të futet në agjendë gjatë verës. Ministri i Punëve të Brendshme i Berlinit mundet me dhonë një dritë gjelbërt, është shumë e rëndësi. Franca ende ka hezitim, por nëse këto dy vende do të thonë pajtohen që më nuk ka arsye. Atëherë shpresoj që gjatë verës kjo do të përfundoj, por realizimin do të mund të apresim tek pasi të gjitha shtetet e votojnë. Ndonë se izoluar nga Evropa, Kosova ka disa vjetë që ka në kalendarin e festave zyrtare ditën e Evropës. Lirta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.